Kërkohet që Shqipëria të mos ketë president, të mos ketë zgjedhje, të mos ketë parlament në shtator. Po jo vetëm kaq. Në shtator i mbaron mandati dhe qeverisë. Pra që Shqipëria të gjelën e pa qeveri. Kjo është kriza e vërtet. Dhe Shqipëria destabilitetin e ka provuar me haraq shumë të madh. E provoi me destabilitet kur u ndërruan sistemet. Por në Shqipëri u ndërruan sistemet dhe nuk u bë kajtëm sa është bërë në krizat e mëvonshme. E provoi destabilitetin nëpërmjet firmave piramidale dhe e pam rezultatet se kush ishte. Provuam destabilitetin në shtatën dhe e pam se ç'ishte destabiliteti. E provuam destabilitetin edhe në 98-ën. Dhe këtu e pam se ç'është dhe Shqipëria nuk ka më takat as moral, as politik, as ekonomik, as financiar të provoj më destabilitetin.